Thot te këto letra, thot durata që keni fituar është kartën fituese dhe jep numrin tuaj. Por e futet të duratën, po qa qa... Hey, what's up you guys? Përshëndetje shikues të dashur, një përshëndetje veçantë për kasierin e marketit nga video e para. Faleminderit për suportin dhe me që u qave që nuk të dham kreditet e mjaftueshme. Ja ku është një video gjitha ne në fillimin e videos përmendim ty. Po. Për videon e sotme unë nuk di asgjë, mora vesh dje që ne pas kërkësh kim një Mystery Box. Me gjasë në ti se di çka ato. Jo nuk e di me vërtet, kam qëndruar loyal që të kemë reagimet sa më reale. Se besa. Nuk kemi fake këtu. Se besa. Se unë i marrë gjithë si vota ime dhe mendoj se... Gjitha fake. Kjo video është ndryshë nga videot e tjera, sepse... Se jemi qiftë, pra se kështë në kanë pranë. Kjo video është ndryshë nga videot e tjera, sepse nuk kemi duke xhiruar në terren, nuk po bëjmë vlogs, nuk është një vlog, është thjesht në një studio dhe kemi një mystery box që nuk e kemi ndenë se çfarë ka këtu brenda. E kjo nuk është asgjë rënde, prisa më të rënd. Ti fort më zë. Kësh momentin e përkëruar. E kujdes me atë, lutem, se kam shumë bezdi. Po e di që ti je ema. Uta. Një sekundë, pa u hap kjo, nëse këtu ka diçka me vlera, e mbajmë dhuratë. Hiii! Atë edhe të tash, kujdes! Preve! Dhe ako. Uaaaaa! Batista! Uaaaaa! Shipe pak! It's a queen, it's a Britney Spears! Si Britney Spears, po janë Wrestlemania, Britney Spears! Ato si Pitbull? Nuk është Pitbull, janë Wrestlemania! Ua, prit që kam pasi e dzu këto. Në brëndësi të kartave Smackdown dhe RAV në dhe numrat fituese që vëllën nga 2-1 dhe në 2-12. Duratën që keni fituar është në kartën fituese. Shqipon se kam... Kamite, këtu numrin e telefonit, a marrë njerën telefon që ndodhet kërkët. Edhe të shofim që ose është akoma existende. Në që ose është existende, dojë them... Nuk e di që dojë them... Unë do pësë ujetoj në 2006-ën, do të kam marrë të letrat një market dhe kam fituar diçka. Bishala ma hapë, se s'ma hapë. Kështë disa vite kanë që si bina të numërë. Ama... Alo? Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje? Dëgjo, nuk e di nëse është numëri sakt, po kam bler një ca letra të ky marketi i lagjes dhe më del këtu që kam fituar një lavatriqe. Nuk e di nëse është ky numri i dur që duhet marr. Ok, po ti jam. Jo. Po kuptoj. Kam bler disa letra të marketi i lagjes, janë këto letrat Smackdown. E ke parasysh që jep telesportin darke këtë emisionin? Është ai emisioni me catch. Ure, ku shi ti që po me në telefonet dhe po mtua asha të catch? Djali, kam fituar një lavatrice të këto letrat e WrestleMania. Ure, është këna, ku do të talesh? Po nuk po talem, e kam sërëzisht kjo është kjo numri që kam brapa letrave. Ku e gjete numrin? Ku e gjete? Thot, këte këto letra, thot, durata që keni fituar është kartën fituese dhe jep numrin tuaj. Ore, futet të duratën, po qa, ku sheti që po më merë në telefonon, ba? Me sa duket këtë personi, dhe kështë ndryshu numrin? Nuk kam fjall me jo, quna, s'kam fjall. Kartolina! Qili ka qënë fiksimi ynë me kartolina dhe pse? Nga gjithë gjëra që mund të blini njerët dhe mund të fiksoheshit, ka që një periud specifike që njerëzit bilin kartolina! Ronë, s'kam pas childhood në Shqipëri dhe asë gjë këtu nuk bën sens për mua. 200 lek bënte një kartolin, ose në që se ishte kartolin kualitative, bënte 500 lek. E, asë të një pjesë të kësa lete nuk e shifni do të prapë, sepse asë unë se shof do. Qa është kjo gjë, Jonë? Qa është kjo gjë? Për këtë jam shumë konfuz, sepse nuk e di në qofse përdoret për roleplay, apo për cosplay, apo për fëmi. Imagino të këtë këtë që një punëtore që punon të për fëmi, like në ditë lindje fëmish, edhe këtë e përdoret të pastaj në darkë për borin. Bu që kjo nuk është për fëmi, kjo nuk mund tjetë për fëmi, në thoni që kjo është për fëmi. Ore, së është për fëmi, ka vesht një grua që
Bën të kështu. Po si më i grua, si sa e shkurtër është. Po pikërisht pra. Grua, duke veshur. Një vajzë. Wow. A çfarë ti pa këtë me Bluetooth? Ja, pra, Stereo Love, Ina Amazing, Kiss Me Through the Phone. Wow, tu hiqe bateria dhe të përës është binte në toke dhe hapi kjo gjitha dhe ditë dhe bateria. Qa telefoni ke pasin këtë periudhë? Motorola. Qa Motorola? Ato i kom Nikon? Hello, Moto. Për i si e zonit? Bo, ka pas rozë! Ja, motra e me kështë rozë, ja, unë e kështë rozë, motra e me kështë zezë. Si Bleona! E të shumë! Si Bleona, e mbarë me da të videoklipin e Bleona, që ditë e Bleona me atë halal e ke, ka pas e me kënga. I know the way you play around, you put me down. Ka qenë një telefon i digital, ka qenë një telefon defektoz, që në mos gaboj i LG's, që këta e morën dhe i vunë ca kanalet të Digitalbit dhe reklamonin në mënyrë... Po! Për fëmijët vinin Bang Bangun, për gjyshit vinin Explorer Shkencën dhe për babalarët dhe mamalarët vinin Film Aksion që kanë qënë atëre. Unë kam gjithë këtë reklamë në YouTube të këti telefoni që unë sot e kësaj dita akoma kanë drithërima. Ka qënë këtë telefoni. Këtë telefoni... Ka qenë arsyeja pëse unë s'kam fjetë si fmi. Po pëse? Për ditë mërë, sepse hapja të mund shifje... 360 euro, bro! Mund shifje Bang Bang nga krevati! Wow. A këto qa revolucioni, ky telefon ka qenë revolucion! Kjo është karikus universal. Wow, e kam pasë edhe unë një si kjo! Për qa është kjo? Këshu? Dhe në shtë më një, jo, jam shumë i sigur që së shkëm njëra. Nese, vje baterin kështu dhe karikoj baterija. Se kam tu kur sensin e karikusit në universal. Po nëse dhejmë këtë në priza, po në? Po pse duhet a vëshat në prizë? Qëfarë? Sepse mund dhe me. Kjo është... Wow, kjo është në djetër. S'kam një reagim, s'kam që në cundë. Sat Plus! Fitoje Sat Plus me këtë! 600 sop! Komplete marrën, marrës digitaj Sat Plus! Jo, plak! Jo! Jo! Për ju që nuk e kuptoni, këto kanë qenë disa albume që shiteshin në për markete dhe plotsoheshin me stikera që bini në për qënçakiza në Mosgaboj. Dhe teoria e këtyre ishte që në qovë se ti plotson gjithë albumin me gjitha këto fotot e futbolistëve dhe plotson gjithashtu dhe këtë katër që këtu me pjesë. Me qënçakiza më të afutaj këtë gjithë. E cka ishte që ty nuk të binte kur e katër ta? Qështë jo? Si njani në qilë shfaqet për të mbledhur herojnët. Legjenda të shumë të qakullojnë në bimë mitin e si njani të mësë si njani. A, nga qështë... Ua, shaqë bukur i bërë, sa unë mendova se me vërte... Edhe unë mendova se me vërte, dhe parë të sako është e kuptohë. Sa më përqe që ne po themi e mendova se me vërte, dhe ajo e mendova se me vërte nuk përna si sens, po ne të duhe kuptohë. Po pra, si për që të pikë. A t'ju themi, historinë më të çuditshme në univers? Unë këtë e kam pas crash. Qa ishte kërë? Nuk e di. Aha, po. Bajmë të këto, letrat e Yu-Gi-Oh! Për që janë Yu-Gi-Oh? Së nësë që kam i denë. Yu-Gi-Oh! Jam falkulturua. Se di që është Yu-Gi-Oh? Ja kam prasysh, po se kam prasysh. Yu-Gi-Oh! Ja ka qenë një... është anime. E ka pasë dhënë, do me thënë u bë famous nga Vision Plusi, e jetë të Vision Plusi. Dhe anime rotulloj rreth një loje që bënin dy kundërshtar me njëri tjetrin. Dhe kjo loja bëhej nëpërmjet kartave dhe diçka që kishte këtu. Kjo do jetë imja. Kjo do jetë imja. Kjo është Butterfly Knife. Kjo është thik flutur dhe do jetë imja. Kam 4 vite që dua një të tillë, edhe nuk e kam gjetur sepse nuk kam ku ta gjej, sepse jam gosë, nuk dua të vrasim për provoj ta gjej. Jam të shastër, por prapë tonë as të më bëj më. Këtë kjo do jetë imja. 6 hours later. Po këto i mban mën t'i da këto? Nuk i mban mën t'o? Taske? Taske? Po, e kishin të qëma që me pas në klasë. Taso! Më baj mën që luaj në këtë loj forme, po nuk e mbaj mën si luaj ta man. Kam qënë shumë i vogël. Kjo, me thënë të drejtën... Kjo është gjel. Jo, nuk është gjel. Kjo është kutia e një gjeli flokës, po mua kjo më dukë si... Ua ka një... Si pirur... Ua ka një leksha! Wow, we're rich, dojtëm në exchange, të kam një t'i bëjmë lek normal.
Tani këto se ekzistojnë më duket? Ekzistojnë më, shkova një herë se mbaj më në kufrat një djalë të ka tillë dhe do më thënë 5 lekë dhe më thon supermarketet që po ç'kjo është, kjo është kuti xheli apo jo? Po. Tan si se dhe mija, si që kanë gjithë gjishta dhe të papastruar. Me interesant, më vërte? E disa lekë i kanë disa lekë i kanë se këri marë? Seriosisht e keni ju me? Të edhe këto kanë një lojë, të mëse në... Vlerë kulturore shqiptare. Këto, këto i mbajmë, këto i mbajmë super mirë. Këto i mbajmë super mirë. I bëri më këtë banka shkollës. Wow, magji. Sa nice, sa satisfying e këto. Këto kanë qenë stikrë. Ju, këto i mbajmë. Po këto kanë qenë stikrë atë kësaj, më. Sa fake. Jo, po më duke si kur i mbajmë. Ka gjë tjetër? Ua më zi o pres, më zi po pres, ju pras njërës. Më zi ato trike që kam parë. Nga dhatë super shumë memories. Faleminderit qumat e mija si për nostalgjin. Jo më vërtet ishte mikser ka super misterios. Ka që ishte për kutin misterios e sot. Pra nëse doni që të... Nëse doni që qitni dhe kutit të tjera misterios në vi, lini koment poshtë, bëni like, subscribe, share. Dhe qëfar doni të ketë ajo kutia misterios. Shihemi në video në tjera.